Fatkeqësisht, përpjekja ime për të mbajtur Partinë Demokratike të Bashkuar nuk arriti sukses. Unë dhe shumë demokratu përballëm me një fushat sulmesh të paparimta dhe të pavërteta, që krijua një frym për qarje dhe si rezultat, sot, Partia Demokratike po përjeton një kriz të thellë. Për këtë arsye, dhe për të ndihmuar Partinë Demokratike dhe Demokratët të lënë me një andasit jo parimore, i vetëdijshëm, për peshën që mora mbi vete me atë që e kam quajtur vendimin tim më të vështirë politik, kam vendosur të hedh një hap pas duke u dorëhequr nga detyra e kryetarit të Partisë Demokratike. Me qëllim dhe i vendosur për të ndihmuar për ringritjen dhe bashkimin e demokratëve dhe Partisë Demokratike si shpresa e vetme për shqiptarët. Kjo nuk është një tërheqje për rehati personale, por një nxitje më shumë që betejën tonë për një PD të së ardhmes ta bëjmë të gjithë bashkë, të zhveshur nga çdo shpifje dhe gënjeshtër se kjo që ka ndodhur këto 6 muaj është bërë për karrikën e kryetarit. Ndaj dua sot t'i them kujdo që ka besuar dhe beson se Partia Demokratike duhet të shohë drejt ardhmes, se unë jam dhe do t'jem tërsisht i angazhuar krahjush. Do jem zëri juaj, nuk do t'braktis kur sakrificën tuaj, nuk do t'lodhem kur për të shprehur mirënjohjen për sakrificat, mundin dhe kontributin tuaj, dhe me vendosmëri do të bëj gjithçka që ato të mos shkojnë dëm, por të japin forcë vizionit tonë për një parti demokratike që zgjedh të ardhmen dhe i prin rrugës së shqiptarëve drejt saj.